Një video incizim i shpërndar në rrjetet sociale, ku shihet një 18 vjeçare duke ushtruar dhunë fizike ndaj një vajze 12 vjeçare në Mitrovic, ka rikthyer alarmin për sigurinë e të miturve, ndërsa policia ka ndaluar të dyshuarën. Pyetja që shtrohet është pse këto raste po ndodhin kaq shpesh tek të rinjt tanë dhe dhuna po filmohet. Kjo dukuri është mjaft shqetësuese edhe nuk mund t'i përmbledhjem vetëm një faktor apo disa faktorë që janë të ndikuar këto. Natyrisht që ndryshimet e mëdha që kanë ndodhur edhe rrjetet sociale e kanë atë rëndësinë e vet për shkak se fëmijët sot nuk janë tu edukuar vetëm prej familjes, por janë tu edukuar edhe prej rrjeteve sociale. Kjo mund të ndikojë në normalizimin e dhunës, meqense janë të ekspozuar shpesh ndaj dhunës në rrjetet sociale, po ndikon te të rinjt në normalizim. Marrim parasysh moshën që nuk janë adult, janë moshë minorene, edhe natyrisht që zhvillimi i tyre nuk është i plotë, prandaj edhe ndikimi mund të jetë tepër i madh. Përtej aktit fizik, një shqetësim tjetër i madh mbetet shpërndarja masive këtyre pamjeve nëpër media. Situata është mjaft shqetësuese në lidhje edhe me publikimin e situatave të tilla, për shkak se dhuna fatkeqësisht ka qenë evidente edhe në vitet më përpara, veç se ajo është ndodhur tash që nuk ka ndodhur më herët, viktimat po viktimizohen, duke marrë parasysh po traumatizohen edhe një herë me rastin e ekspozimit të tyre. Si shoqëri, gjithë jemi të shqetësuar me këto situata që po përditësohen, me këto ekspozimet nga portalet, duke nuk po du të thonë që janë tu i keq përdorur fëmijët. Po thjesht le të tregojmë pak më empatik në këtë pjesë. Për te qasjes profesionale duhet me ekzistuar dhe qasja humane. Nuk mendoj që duhet t'ja lëmë në dorë një personi, qoftë edhe profesionist, vetëm se ligji për mbrojtjen e drejtave të fëmijës e specifikon mjaft qartë edhe ekspozimin ndaj situatave të tilla. Lidhur me rastin në Mitrovic, ka reaguar edhe koalicioni OJÇV për mbrojtjen e fëmijëve KONF. Ata dënuan publikimin e pamjeve nëpër media, duke alarmuar se ky ekspozim rrit rrezikun e stigmatizimit dhe traumës për fëmijën, ndërsa kërkuan ndërhyrje urgjente nga qendrat për punë sociale.